Përshëndetje, mirëmëngjesi, sepse këtu është mëngjes. Është ora 9:29. Jam zgjuar që në orën 8:30. Nëse do dëgjoni një zhurmë zbizbiz është pompa, sepse po popoj qumësht. Dhe shohemës të pinte këtu nga ora 8:30, do thënë ka një orë. Dhe këtu po pompoj sepse më duket se jam një overproducer. Nuk e di, kam shumë qumësht. Dhe natën, sidomos natën, më bëhet shumë e ngurtë. Dhe gjithashtu kam vënë re që çdo herë që pi kafe, i ndikon shumë ohemës. Tani nuk e di nëse është në kokën time, por e kam vënë re me të vërtet si eksperiment. Ka pas ditë që nuk kam pirë dhe kam parë ndryshim në gjumë, dhe ditë që kam pirë dhe kam parë përsëri ndryshim në gjumë. Kështu që mendova të pompoj tani, edhe në mënyrë që t'jap me biberon, nëse e merr, shpresoj shumë, sepse tani po pi kafe dhe duhet 2 orë që të eliminohet kafeina, duke pirë shumë ujë dhe duke shkuar në tualet. Mua të paktën më ka ndikuar dhe bëni shumë kujdes, sidomos pas ditëve, mos e pini. Okej, gjatë ditës mundeni edhe ta pini, por që unë mundom që të mos ta pi, por mos ta pi ajo. Kështu që bëra një kafe, mirëmëngjesi. Zakonisht pompoj 20 minuta dhe që tregoj sa kam nxjerrur. Shikoni pak. Është gjithë mbushur për 17 minuta ishte, më falni se e fika, po ta ndes prap. Po jo, fillon nga fillimi. Okej, 17 minuta kam nxjerrur gjithë këtë. Këtu është në 150 ml diku. Po, diku në 150 ml, kështu që ta hedhi në biberon edhe të shohem t'japim. Pjesën tjetër në që e fus në ngrirje. Po, pompa e momkozit janë, do me thënë, unë po bëja qatë gjëra aty dhe ndërkohë që po pompoja janë hands-free, do me thënë nuk ti mund bësh çdo gjë ndërkohë që ti pompon. Janë me të vërtet shpëtim jete. Unë pompoj, nuk ka orare kur pompoj, thjesht mundon pompoj kur shikoj që është momenti për të pompuar, sepse e ndjej shumë të rënduar veten. Por në total le të themi pompoj një 3 herë në ditë. Kështu që kjo është pompimi i mëngjesit vetëm një herë, sepse këtu piu ohema. Para se të merrem me qumshtin, duhet të them se sot jam 6 javë postpartum dhe ohema është 6 javshme, unë jam 6 javë postpartum dhe sot filloj zyrtarisht seancat e fizioterapisë. Këtu në Belgjik në fakt është diçka nuk mund të them e detyrueshme, por shumë e rekomandueshme që të bësh seancat e fizioterapisë pas lindjes, qoftë ajo lindje natyrale apo jo. Sidoqoftë duhet bërë seanca fizioterapisë në mënyrë që të dërgoni organet në vendin e vet. Varet sa seanca ti do të bësh, ke seanca individuale gjithashtu edhe në grup. Unë në fakt u kujtova shumë vonë të marr takimet dhe seancat individuale ishin shumë vonë dhe thash që dua t'i bëj tani që t'i heq qafë dhe të mund të filloj edhe aktivitete tjera. Kështu që sot është një seancë në grup në orën 12 tek spitali kur kam lindur. Do shkoj atje, kështu që mezi po pres, ohemën do e lë këtu me babin e vet, sepse Geri është pushim edhe këtë javë dhe jemi munduar të alternojmë, ndërkohë Geri që po fle, unë kam fletur në mëngjes, dhe kemi bërë turne, nëse më kuptoni, dhe ka funksionuar shumë mirë, të drejtën, por që kur shkoj Geri në punë, më duhet t'i bëj vetë gjitha turnet, përveç se në fundjavë sigurisht. Po, do filloj fizioterapin me Zipopres, do filloj të bëjmë gati nga ora 10:30, 11, duhet dal nga shtëpia, që t'jem atje në kohë edhe të mos jem e stresuar. Me qenë se ohema po flen, shtëpinë e kam të sistemuar, sepse mundon të sistemoj shtëpinë ndarë para se të flen gjumë, ja vetës 20 minuta që ta pastroj, do të them gjërat esenciale, jo një pastrim të thellë. Dhe kam kohë, Geri po fle, bebia po fle, thash të bëj një banana bread, ndërkohë që kam një banane këtu që është e vjetër, dhe thash të bëj një banana bread që të ham për mëngjes. Ndërkohë këtu kam të biberonin dhe ja fus 120 ml që t'i kesa nga çfarë kam pompuar. Gjithmonë i heq këtë, se kam frikë të derë, është full, i heq kokën pompës dhe e hedhi këtu tek biberoni. Okej, kemi diku tek 110. 110, okej, so ohema nuk i pin kur 120, kështu që pera 110. Dhe pjesën tjetër e fusim në qese për në ngrirje. Hajde te mami. Në përështë ka ne, bëjmë fizikulturë në mëngjesit me mamin. 2, 3, 4. Rushi. Am, këmba. Tik, tik, këmba.
vendos dhe kapelen. Keni parasysh arsyen. Jo, thjesht edhe pse është pak freskët, në fakt është 10 gradë jashta. Kam marrë me vete të çanta puletën, një pishqirë të vendos, nuk e di se si do bëhet, se është herë më parë, por vesh ta kem. Do marrë dhe një shishe me ujë, xhaketën do vesh, që po një pak se e madhe mbrë kjo. Sepse kur isha 7 zane pa ta marrë të madhe që të mazinte barkun, por tani është super. Por s'ka gjë, sepse oversize është okay. Është 5 ditë dhe s'kam pasur fare kohë t'ju flas, sepse unë shkoja për bërë fizioterapi dhe erdha pa fizioterapi. Në fakt, kishim bërë një gabim, gjë që është e çuditshme si mund ndodhi këtu, po ndodhin dhe këtu. Në fakt, nuk mund fizioterapia që kisha për sot ishte një kurs kolektiv me mamat e tjera, por më tha që jo. Para se të filloj këtë, duhet bëj 3 seanca individuale, domethënë vetëm, dhe pastaj mund të kem mundësinë të bëj me kurset kolektive të fizioterapisë. Gjë që unë nuk e dija, unë kështu ma kanë dhënë takimin edhe kështu kam shku. Nejse, mora takim për një datë tjetër, në fund të prillit, e kështu 3 më duhen, pastaj mund të filloj të bëj fizioterapi në grup, por që duhet si fillim të filloj vetëm 3 seanca, në mënyrë që t'i mësoj ushtrimet edhe që mund të ndjek pastaj kurset kolektive. Tash mëngjes që do të bëj një banana bread, gjë që nuk e bëra, po e bëj tani. Bëj tani sepse në mëngjes nuk është se kam kohë që të ha me një herë mëngjesin sa të zgjohem, mund shkoj ora 2-3 dhe unë nuk kam grën akoma dhe që nuk është mirë. Dhe në mëngjes marr diçka që kam aty, një kek që e kam bërë, edhe e ha. Preva sapo I coptova këto arrat të balkoni, janë arra shqipërie, kështu që do bëj kekun me këto. Unë I e dini që unë nuk jam aq I fortë tek ëmbëlsirat edhe shumë keq, nuk kam shumë durim t'ju them drejtën tek ëmbëlsirat. Do doja shumë të kisha sepse I ha, domethënë pëlqen t'i ha, por që I bëj shumë thjeshta, kështu që po e ndaj këtu me juve këtë recetën, nuk është se është në recetë siç edhe unë në internet e kam parë, por që është e thjeshtë. Kjo është e rëndësishme. Kam larë gjithashtu edhe gjitha biberonat dhe unë nuk kam një kështu dezinfektuse, por I zjej këtu të gjitha këto të hyçeniku. E vendosa këtë sepse nuk t'i heqet I vendos në përvende. Do bëj te kjo këtu, kam letër gatimi dhe po ja tregoj recetën time të famshme. Receta është kjo, 2 banane, po unë kam një dhe me një do e bëj, 1 gotë miell integral, 1 gjys gotë sheqer ose shurup, ose më pak. Nëse një me dietë hedhni më pak sheqer, 1 gotë vaj, 1 vezë, 1 lugë kafe baking, edhe 1 lugë sheqer vanilje ose 2, varet sa do sheqerosur e doni dhe fara të ndryshme. Unë sot kam këtu arrat që do I bëj. Na ka ardhur një dhuratë për Ohemën që po e rregullon Geri. Është nga kjo firma. Është nga kjo firma Stock dhe është një tavolinë. Është një gjë e tillë si kjo që mund të përdoret në fillim, përdoret kështu, pra vendoset baby dhe kutani e keni afër në tavolinë. Pastaj përdoret për mënyra të ndryshme, mund përdoret edhe si stol për mamat. Ka gjithashtu edhe kur bëhet baby për të ngrënë ushqim, atë pjesën para që do na montoj Geri tani për momentin këtë. Këto tjerat më vonë. Nga kjo firma. Kalu shumë orë në fakt, u bë darka, u bë edhe kjo keku, po thash ta provoj me juve. Ndërkohë lava Ohemën e kam vendosur në gjumë, ora është 8:01 dhe Ohema është në gjumë po fle. Edhe tani ne do ham buk, darka, edhe të provoj pak kekun. Ne provoj pak si ka dalë, apo jo. Shikoni pak. Ka dalë kështu, unë kam nxjerr kështu doli, prisni ta kej pak kamerë. Kështu doli, I hodha arra sipër dhe brenda.
shumë e mirë si gjithmonë. Unë edhe natë në zgjohem edhe ha, kur ja për pyra hemës, më duhet patjetër të kem një gjë të ëmbël aty që ta ha dhe më pihet shumë ujë. Unë pi ujë shumë, kam pirë gjithmonë, por duhet pim shumë ujë ne që japim qumësht. Mua edhe më pihet shumë, kështu që është okay. Shikoni pak Geri që kanë ndërtoi për Rohejmën, t'ja tregoj. Këtë ka ndërtuar Geri. Shikoni pak sa bukur që është. Domethënë është një tip karike, ja shpjegova. Prisim t'ja heq edhe këto letrën këtu, që ta shikoni komplet. Ja, kështu duket. Edhe kjo është Geri, thot. Edhe kjo është këtu që mund vendosim lodra, këtu vendoset në i lodër. Po. Shumë cute. Do vendosim aty te tavolina, se është pak rëmuj tavolina, por që do vendosim edhe do e kese edhe Hema vendin e vetë. Përshëndetje nga dita tjetër, jam këtu me bebushën time, jemi bërë gati, edhe sa piu, jemi vesh edhe po presim babi. Ne jemi gati, babi nuk është akoma gati. Mami është gati, Hema gjithashtu, karroca gati, gjitha gjërat i kemi gati, edhe po presim se do shkojmë te qendra komerciale që kemi këtu afër, sepse duam të blejmë një frigorifer. Nisim, duket se kamera është pak e prish. Pak e pist. Duam të blejmë një frigorifer, një ngric, domethënë jo pjesën e frigoriferit ku është fresk, po ngric, si ju thash, sepse duhet për qumshtin e para dhe e dyta këtu ngricën që kemi tek frigoriferi që s'është i joni, është i shtëpisë ku jemi këtu. Është shumë i vogël edhe na duhet një më i madh, sepse tani kemi shumë qumësht, edhe perimet më përpara ka qenë me vërtet shumë ngushtë, nuk blenim shumë mish, asnjëherë s'kemi bler shumë mish sepse nuk e zinte. Edhe kështu. Do shohim këtë frigoriferin, pastaj du t'i blej një dhuratë Hemës, sepse sot ishim tek doktori, edhe u Hema sot shumë mirë, ishte rritur, gjithçka është okay. T'i blej një lodër të vogël dhe ja blej. Dalim pak në për dyqane, edhe të shohim në i gjë kështu në për dyqanet e qendra komerciale, ham edhe në gjë për drejk. Edhe kështu do ta kalojmë ditën. Nuk e di nëse ju kujtohet ky xhupi që ju pata thënë ata mbaj mos ta mbaj, edhe na kënaqi sepse në këtë ditë të ftohta duhet veshur. Hema ka vah, ne po presim babin. Babi më shpejt. Kështu, do i marrë edhe juve me vete. Tup. Shikoni sa e male është Hema, shoqet e mamit. Unë jam gocë e male. Mami të tregoj pak çfarë ka vesh. Ky është outfiti i mamit. Ka filluar mami të dobësohet, më duket se akoma nuk jam veshu, ju betohem. Janë këto jeanset e shtazanis që kanë filluar dhe mbi të lira, nëse shikoni. Të bluzën që e kam kostum të Amitjele Studio të Aldës, po që kam veshur vetëm pjesën sipër, edhe po, ja ku jemi të gjitha. Si dy çoqe të mila me mamin. Ne jemi dy çoqe të mila, ne pim shumë, bëjmë kakën e male e rritemi. I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Canyon. They treat me like a son anywhere I go. Hemës. Hema sot ka qenë mashallah bëni, sepse është sjell super. Më është dash vetëm një herë t'ja për të pirë te dyqani ku blem frigoriferin, ula aty me një qoshe dhe i dash për të pirë. Shumë qetë, do me thënë, nuk e di, nuk kam fjalë. Unë kam stresu shumë kur kam dalë me Hemën, shumë, stresoja shumë, se thosha po qam. Ajo fëmija është do qaj, po unë e kam shumë me stres këtë pjesën dhe sot është sjell, ka pirë, ka flet, ka qesh, edhe ka bëtë ca zhurma këshu, ca tingu që si bënte më përpara. Çdo ditë më tepër po rritet dhe po na bën gjëra që po na surprizon. Shikoni pak që e bleva. Ja heq etiketën. Edhe është kjo këtu, se do ja vendos te kjo gjëja që ja bëri Geri dje dhe ka fix që t'i bjerë kështu dhe ta shikoj edhe të luaj me të. Mendova shumë mirë sepse ka këtë që i tërheq me mendjen ngjyrat, tingulli dhe gjithashtu këtu ku t'i preke, ku t'rritet, janë shumë interesante për fëmijët. Kështu që do ja vari, e kam këtu te karikja, edhe po. Mora gjithashtu dhe një deodorant. Këtë refillin e deodorantit tim, që e kam pas përdorur më përpara, është super. Nuk kam pas mundësi ta
ta përdor për shkak të gjithënjës. Unë prapë jep me pi, por besoj se është mësuar tani Ohema dhe okej, nuk ato që kam bler nuk bëjnë fare efekt, paktën për mua, kështu që mora këtë. Edhe frigoriferin e mora ngrircën, se po lum kamera këtu. Është andej kemi një dhomë vogël ku futim rrobat e palara, si dhomë stoku, do me thënë. Akoma nuk e kemi hapë dhe nuk besoj se do të hapim sot, shohim. Kështu, do e vendos këtë Ohemës dhe do mbledh pak shpinë sepse është pak jo rumuj, por ta bëj kjo një shes me korem. Kemi pak sa cute. Ja vendosëm këtu. Kjo ka pak i gjatë, por është okej, se ku tri do të prek me dorë dhe lodh vetë. Smile when you laugh. The younger girl's favorite fruit. The way you watch the evening news. The freckles on your skin. The way you start. Përshëndetje nga një ditë tjetër. Shikoni pak çfarë kam këtu. Kam këtu dhuratën që na kanë sjell kolegët e mia për Ohema. Thjesht desha të tregoj këtë, shikoni sa bukur janë këto lulet. Me këtë këtu, se kjo është bashkë dhe e kam vendosur këtu. Në vërtet është shumë e bukur. Edhe kjo, dhe gjithashtu kam bërë një dhuratë tjetër. Do ja tregoj kur të vi, se tani po dalim me Ohemën të pim kafe dhe të bëjmë gjirin ton, sepse Ohema duhet të mësohet të rinë karrocë. Këtu i kam bërë një dhuratë vogël që do ja tregoj pastaj, por për momentin po vendos syzet e mia. Po vesh gjupin edhe mama në ecje të shkojmë. Më keni thënë të vendos një korse, por gjithë e kam blerë korsen. Ju betoj kam blerë korsen, e kam atje të dhoma, por që harroj për ta vesh edhe kam shumë vap. Por që kështu duket trupi im në 6 javë postpartum. Kemi kohë, por që thjesht nëse doni ta dini dhe keni interes unë ja tregoj. I katari se po më çan Ohema dhe nuk dua që ta acaroj më shumë në karrocë, se përndryshe nuk më rrin. Shiko sa bukur mami. Ku janë shoqjet e mamit? Shoqjet e mamit, përshëndetje. Ora 2:30 se tani do ha mëngjesin. Në fakt hëngra vetëm një brioche jashtë edhe një cappuccino, por mëngjesi im në orën 2:30 është ky. Thjesht kam 2 feta buk, kam domate dhe ullin dhe djathë të bardhë dhe një vezë. Fakt doja me skuq vezën, po isha vetëm një vezë. Tash kush e bën një ftere me vaj pis për një vezë, kështu që e ziva. Edhe po, ja tregoj. Edhe ky është breakfasti në orën 2:30. Ndërkohë që Ohema po flen, e ndrova, i dash për pirë, lozëm bashk, i bëm të gjitha dhe tani po flen. Kur t'ju them unë e juve që vetëm një muaj e pak është i vështirë me një bebe, pastaj ja merr një dorën, do me thënë, gjithmonë ka vështirësi, se më kishte shkruajtur dikush nuk ja merr kurrë dorën. Jam shumë dakord, gjithmonë ka vështirësi me një bebe, do me thënë lodhje, gjitha këto me radhë, por që është shumë e bukur sepse bebi fillon e rritet, reagon. Ohema ka filluar bën ca zhurma kështu që thëmë vetë wow, nuk e keni idenë sa më gëzojnë, më shikon, më ndjek me sy, qesh, ka filluar me të vërtet lëviz, marrë kur qenë e vogël, me zi lunte dorën kështu. Tani është shumë me energji, kështu që po, vetëm një muaj është pak i zorshëm, një muaj e pak, ju betohem, pastaj ja merrni dorën gjërave dhe organizoheni më mirë, bebja. Kështu që në qoftë se jeni në fillim edhe mendoni që si doja dalë, si doja bëj, jeta ime mori fund, jo, jeta juaj ka rifilluar, ju betohem, sepse është gjë më e bukur në botë. Thjesht muaji i parë është goxha i vështirë, t'ju them drejtën, por që kalon. Kështu që unë tani po ha, sa kam kohë. Dhe pastaj më duhet, nuk ja kam treguar akoma në fakt frigoriferin, atë ngrirjen, nuk e kam hap akoma, s'kemi pas kohë, t'ju them drejtën, por do ja tregoj. Dhe më pas po mendoj të bëj një tualetë lehtë, sepse duhet të filmoj një video për në Instagram, një video që sepse marr shumë pyetje Dora, cilat produkte na sugjeron për
për nema materia që nuk dim, edhe unë në fakt kur kam qenë fillim, ju kam pyetur juve cilat janë gjërat më të rëndësishme që duhet blej patjetër për bebin si fillim. Kështu që kam menduar bëj një video, nuk është video bashkëpunim, është thjesht ato produkte që unë kam bler dhe që me të vërtet për mua si mami për herë të parë, çdo mam ka eksperiencën e vet, por që kam bërë një listë me gjëra që me të vërtet i kam përdorur dhe me të vërtet më kanë hyrë në punë dhe më kanë shpëtuar jetën, le të themi, gjatë fillimit gjatë muajit parë të bebit. Dhe pse jo, doja bëj një video në Instagram, kështu që nëse doni më ndiqni në Instagram me produkte dhe gjëra që më kanë hyrë me të vërtet në punë gjatë muajit parë të bebit. Kështu që po haon, më bëf të mirë. Jemi që jemi, po ja tregoj dhuratën e Ohemës që i kanë bler, është vetëm një gjë, por që shumë e bukur. Është ky kostum, do të thënë ky body që është shumë i bukur. Shikoni pak detajin këtu tek kjo dorë, si thuhet në shqip kjo, mbajtja e rrobave. Është ky kombinoshja shumë e bukur, t'ju them materiali është yll fare, shumë i butë. Me gjithë këtë kapuqin e vogël, 6 deri 9 muajsh, fiks kur të shkoj në kopësht, lepurushja, dhe është me të vërtet shumë i bukur. Kjo është dhurata që kanë sill kolegët e mamit, 2 nga kolegët në fakt, për Ohemushin, se na erdhën dje vizit, sa bukur. Shikoni pak sa cute. Ta e fus direkt që ta laj me rrobat e tjera, që t'jese pastër të rafti. Për pak sa nuk e përësita jashtë. Kur pash çmimin se sa kushton të kjo që të vinte deri te shtëpia ime, 10 euro e bëra vetë, i kam gjitha gjërat, hodha dhe pak kreqel lule shtrydhe në fund. Ta shohim si është.